Mendoj se të gjithë bijem dakord për vërtetësinë e këtyre gjërave, se ai është ngushëlluesi ynë. Më lejoni të them diçka. Mjafton që ju ta shihni dikë për të kuptuar nëse është i ngushëlluar apo i dekurajuar. Mendoj se ka dy mënyra për ta kuptuar. Nga shpreha e fytyrës dhe nga fjalët e tyre. Kur dikush thotë sot gjërat janë keq fare, ose kur njerëzit thonë, është pak e vështirë, por po ja dal. Kanë stampuar një buzëqeshje të madhe, pavarësisht se nuk qeshin gjatë gjithë kohës, por dëgjoni, por ju keni një lloj qetësie, paqeje, preje brenda vetes. Pse? Sepse ju e dini që ju i shërbeni dhe jeni në duart e një Perëndie të mrekullueshëm, të papërshkrueshëm, të gjithëpushtetshëm, të dashur, të mëshirshëm, të hirshëm e të mirë e kështu me radhë. Më jepni një arsye për t'u ndjerë të dekurajuar dhe për të qëndruar ashtu. S'mundeni. Mos harroni këtë, dekurajimi është një zgjedhje që bëjmë. Edhe ngushëllimi është një zgjedhje që bëjmë, dhe Perëndia të cilit ne i shërbejmë është Perëndi i ngushëllimit, asnjëherë i dekurajimit, i inkurajimit. Mëkati sjell dekurajim, mosbindja sjell dekurajim. Shpëtimi, bindja, të ecurit në vullnetin e Perëndisë sjell ngushëllim. Ju mund të kaloni çdo gjë nëse keni Krishtin në jetën tuaj.